No fui al golear. No iba. Quatro mais eu passo que eu perdi mais móvel. Não é que na nicho este não é que não está cupo. A puna se eu irmos de vós, não sei, que não é para não vou que ele vai te mongolei. Ula mamër. Ula mamër bu. Të shishto atë uve. I don't know what I can say on June 2. I got supplies. There's GPS in love. Sir? You have to fill care, huh? Aqui, fugimos. A do Dix. Toma mi. Olha. Që ku është tëmë, jashtë. Të ndzori knëp. Në, dhe është të kënë zirë, përëmë. Masë i rashën në kryje. Të të gërë është, Allah. Ta e shumë. Në më në shumë. Përgjëna me e hukë këtë loje. I ka në rëpër të vogla. Për tjetërën.
3 vjetë, a u shtok. Enemies ahead. Vleza. Čači, čku mi je gumbon malo to voda. Si jo bura, po jam ove te tek smatën i sagaton. Prijo. Tre pro. Një bro, oj me pushk. Ju qyta ti. Rest in peace. Kjo e arsët? Ta ora ni? Dhe të e marrë dhe dhe më jajnë. Që e zishta? Ku more? Anë kur shisha? Ej, së gjashe, paske morë të vogël. Mirë vëllë mërë se kërë i punë në vëvele. Më është fix. Qështu vinë edhe dhe kolekt mi. Jo, tek e tek. Qështu komunë e vështë një për vjetë i komë. Në e të ujtë i kujdes të ashe, ha? Hade me rej 3x. Të e ta pëj me GPS. I got supplies. Hade shpejt sa... Ja, zdi me më gjitha. Kërësi di dasë, me ka mu. O ba jasha. U shërët se nga plëoni. Hade mërë 4x, hade.
57 vëtë pjumë ma e shtilikëm. Këm gusht një gjithë. E, shtip pëm gjithë një karikatorë këtu, hajde mërë prap 4x. Hajde mërë 6x. Hajde mërë shpejtë se ta morin këta. Bënë enemies! Enemies ahead! Enemies ahead! Fodër! Po! Igu kënjokaj! Ik mërë 6x-in se e këput! Këto mërët? Dhe shtu e ki imano? Të mi gjithë dhe pjuma këto bur. Në milimetër. 6x shumë. Hadë mas meje. Hadë mas meje se jo të gjuna me hupë që t'joj. E, kri si këto. Wow, wow. Treshën e këputën. Jem ke shkobut. E haker, haker. Jo është ka këtë senajer. Nuk e... është... është haker edhe. Help! Va e leshni këtë ka nuj. Se më në lujtë, burë.